Vision për Apple, e ardhmja apo fatkeqësia e shoqërisë tonë? Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Është viti 2025. Jam ulur në divan pranë bashkëshortit tim, I cili shfaqet në fushën time të shikimit sa herë që flasim me njëri tjetrin. Kur nuk po flasim, ai zbehet nga pamja, kështu që unë mund ta përqendroj vëmendjen time në ekranet para meje. Unë jam duke redaktuar një prezantim për punën, fecetimin me familjen time në të gjithë vendin, duke mësuar spanisht dhe duke parë demo gatimi në YouTube në të njëjtën kohë. Unë marrë një njoftim, është koha për meditimin tim të përditshëm. Ekranet errësohen dhe dhoma rreth meje zbehet plotësisht, kështu që unë mund të fokusohem në një animacion qetësues dhe të numëroj frymëmarrjet e mia kur të mbaroj, seanca regjistrohet automatikisht në ditarin tim. Së bashku me gjendjen time të përditshme, të këndshme. Ashtu si dje. Thirrja e fecetime kthehet në fokus pikërisht teksa personat fotorealist të anëtarëve të familjes sime po qeshin me diçka qesharake që tha nëna ime. Nuk jam I sigurt se çfarë ishte, por gjithsesi avatari im qesh së bashku me të tyren. Ky vizion për të ardhmen mund të mos jetë pikërisht ai që Apple po përpiqet të na shesë me kufjet e reja, por nuk mendoj se është larg. Vision Pro është një ekran $3,500 për një person, vetëm ju dhe ju. Ndoshta është e ardhmja e iPhone. Ndoshta do të sjellë një utopi të lumtur ku të gjithë jemi të akorduar në mjedisin ton aq shumë ose aq pak sa do të donim të ishim. Ndoshta është një mënyrë vërtet e shtrenjtë për të dukur memes në komoditetin e shtëpisë. Por unë mendoj se ka një gjë që është e sigurt, duket e vetmuar si ferri. Pikërisht se çfarë është Vision Pro dhe çfarë është projektuar për të bërë është dokumentuar jashtëzakonisht mirë gjatë 48 orëve të fundit, por në rast se e keni humbur atë, ja përmbledhja. Vision Pro është një palë syze moderne që vendos një ekran në fytyrën tuaj. Kryesisht është një kufje VR, edhe pse Apple është alergjik ndaj fjalës VR, me disa elementë të realitetit të shtuar. Ajo ka botën jashtë kufjeve me kamera të jashtme dhe do t'ju tregoj pak a shumë sipas nevojës. Nëse e kupton që po flisni me dikë, ai do të shfaqet. Nëse doni të akordoni dhe shikoni një film gjatë fluturimit tuaj, bota reale do të zhduket. Apple dëshiron shumë që ne të besojmë se mund të marrim pjesë në botën reale duke mbajtur kufjet. Kompania po thekson shumë aftësitë e realitetit të shtuar të Vision Pro, madje ka edhe një numërues fizik për të kontrolluar se sa nga bota reale shihni në çdo kohë. Ekziston gjithashtu një ekran I jashtëm në mënyrë që kushdo tjetër në dhomë të mund të shohë sytë tuaj në vend të një kutie të madhe të zezë në fytyrën tuaj. Dhe në fjalimin kryesor, Apple theksoi një print duke përdorur kufjet në kuzhinën e tyre me një fëmijë që luante aty pranë. Fëmija gjuan një top futbolli drejt atij që mban kufjet dhe ai e kthen menjëherë pas pa humbur asnjë gjuajtë. Shikoni? Asgjë për të shqetësuar. Ju mund të bëni 5 gjëra me kufjet tuaja dhe të jeni një prind I mirë. Por edhe pse nuk supozohet ju largoj plotësisht nga realiteti, nga dizajni, ju vendos në qendër të botës tuaj të vogël të mbushur me ekran. Kjo është një përvojë në thelb më izoluar se sa bashkëveprimi me një ekran që mbani në dorë. Si ti tregoni dikujt një TikTok qesharak që sapo keni parë në kufjet tuaja. Si e shikoni një video të lezetshme që keni bërë me fëmijën tuaj me bashkëshortin tuaj. Si t'u tregoni të gjithëve në thirrjen tuaj në fecetime se macja juaj sapo u hodh në prehrin tuaj. A nuk do të mendoj Apple për momentet e kafshëve shtëpiake që do të humbasim? Vendosja e një ekrani në kokën tuaj kur dëshironi të dilni jashtë dhe të shikoni Netflix është një gjë, por Apple nuk e shet këtë si thjesht një ekran për fytyrën tuaj. Ju supozohet të jeni në gjendje të ecni nëpër shtëpinë tuaj, të merrni një pije nga frigoriferi dhe të ndërveproni me bashkëshortin tuaj ndërsa e mbani atë. Në fakt, videoja promovuese e Apple e portretizon atë pothuajse ekskluzivisht si diçka që e vendosni vetëm në shtëpi. Dhe merrni fecetime, një nga rastet më të mëdha të përdorimit. Synimi I Apple është se do ta bëjë të duket sikur njerëzit me të cilët po flisni janë pikërisht aty në dhomë me ju. Por ata nuk ju shohin saktësisht, ata shohin një paraqitje fotorealiste tuaj ndërsa flisni, të ndërtuar nga një skanim I fytyrës suaj të marrë me kufje. E kam shumë të vështirë të kuptoj se si duhet të ndihem më afër gjatë fecetimin familjes time në të gjithë vendin, kur ata nuk mund të shohin as fytyrën time aktuale. Për të qenë të qartë, nuk dua ta deklaroj këtë produkt, I cili është ende shumë muaj larg lancin, një fatkeqësi për shoqërinë apo diçka të tillë.
edhe nëse hiqet, askush nuk do të vijë në shtëpinë time dhe do ta zëvendësoj iPhone-in tim me një kufje brenda natës. Është shumë e lehtë të tërhiqesh nga e gjithë kjo përvojë thjesht duke mos shpenzuar $3,500 për një kufje. Por gjithashtu nuk mund të mos e vërej përballjen midis Vision Pro dhe natyrës së tij shumë egoiste dhe shtytjes së njëkohshme të Apple për mjete më të mira për të menaxhuar shëndetin mendor. Në të njëjtën fjalim kryesor që prezantoi Vision Pro, Apple zbuloi disa veçori të reja për iOS 17 për t'i ndihmuar njerëzit të kuptojnë emocionet dhe disponimin e tyre. Ju do të jeni në gjendje të regjistroni disponimin tuaj të përditshëm dhe emocionet e momentit në moment në aplikacionin Shëndeti dhe gjithashtu do të keni mundësi të përdorni një anketë standarde që profesionistët e shëndetit përdorin për të kontrolluar depresionin dhe ankthin. Ekziston gjithashtu një aplikacion i ri i ditarit i cili mund t'ju kërkojë automatikisht të ndaloni, të reflektoni dhe të shkruani një shënim në ditar bazuar në gjërat që keni fotografuar së fundi ose vendet ku keni qenë. Ndoshta nuk është gjë e keqe të bëni një pushim nga presioni i vazhdueshëm për të ndarë fotot, videot dhe mendimet tuaja me botën dhe thjesht të shkruani diçka për veten tuaj. Dhe për të mos haruar, Apple ka shpenzuar vite duke ndërtuar veçori të dizajnuara për t'ju ndihmuar të mbani gjurmët dhe të minimizoni kohën tuaj para ekranit. Nëse tashmë e kemi të vështirë t'i vendosim në tavolinë telefonat tan, sa e vështirë do të jetë të largohemi nga TikTok kur në fakt je duke veshur ekranin? Apple është e gatshme të na pajisë me disa mjete të dobta për të na ndihmuar të mbajmë marrëdhënie të shëndetshme me telefonat tan, por është gjithashtu e gatshme t'ju shes një ekran për ta mbajtur fjalë për fjalë të lidhur me fytyrën tuaj. Ka çdo shans që Vision Pro të dështojë dhe ne thjesht do të vazhdojmë të përdorim të lumtur dhe të pakënaqur ekranet tona të xhepit për pjesën tjetër të kohës. Por Apple është një kompani me fuqi të jashtëzakonshme për të formuar mënyrën se si ndërveprojmë me teknologjinë dhe historikun për ta vërtetuar atë. Kur lëshon një produkt në një kategori të re, është e arsyeshme të pyesim veten nëse ajo gjë përfaqëson ndonjë version të së ardhmes, si ndërveprojmë me njëri tjetrin dhe si lidhemi me veten. Dhe nëse Vision Pro i Apple është me të vërtet një pjesë e rëndësishme e asaj të ardhmeje, atëherë nuk do të habitem nëse një moment do ndihem më i vetmuar. Një moment apo gjithë kohën? Artikulli original nga Verges, Allison Johnson.